ku jeni shok Kosova Gaming TV. Unjem Shuki. Që kjo Dana Dina na myti pitajakit e Dana. Na atlet dhe Homefront Revolution. Ka kanë zonë, ta kanë rek, shka si kanë bërë shok. Përmi 300 lajka, hajde shpejt edhe shku me kry pjesën e dytë. E kina këtë Ethan Brady. Walker's message said he was coming in with this guy. Well, no one told me. Yeah, well, if I could ever find you when I need you. Tash këta kanon këtu e kanë rrej, një tash e kanë gjet ID kartën me këshu kush është me kontrolu. I'm Jack Parrish, by the way. This is Doc Sam Burnett, and he's a zocky Doc Sam Burnett. You're a lucky boy. You okay, kid? I am your dad. It's like some head trauma. I shoda ti sti kam bo traumat ta sa pitakit. Okay. You feeling confused, kid? Disconnected? He's fine, doc. You know what's real, don't you, Brady? Looks like he's been through a lot. Last thing he needs is more trouble. Can't you fix him up a new ID and let him go? It's not that easy, doc. You saw the screens. The Norks want this guy bad. Besides, we need people like him. Ain't afraid to take a chance. And he's seen too much already. Yeah. Okay, shok, me kanë rej këta, shkas ta kanë bo, 5000 trauma na kanë qit, e të është përshkojmë. Shkum ta është dikur me luftu. Ajde, back to my work. But first things first, we're gonna get you trained up and show you how we do things around here. I'm heading out, got that transceiver to take. Shumë një mëndërësit shoka. Ma ajta dhe kjo u qup. Oke. Që kjo është si një farë komandanti këtu? Shka thot këtu në këtë podrum poshtë. Në në tokë dhe me ke kjo është kryesori. Da është du të këto në shka thot kjo në amengu. Oke. Let's do this. Ajde dhe? Walker's a spark. People will follow him. Gotta get him back. We've been down here for a few months now. This is all part of the Broad Street subway. Quite a school, oh, chena. Back in 21, when the city ran out of money. It's not on any of the pre-war maps, so the Norks don't know about it. Here you have it, Brady. The telephone in my hand, Mark. Gonna kick the KPA's ass. Check your other boss. I own a KPA's ass. First things first. Let's get some American steel in your hands. This is Sidney Cook. He runs the armory. Tash për fillim dush me një vëtë kjo është që kjo është Sidney Cooks. Who's this? That's Ethan Brady, he was helping Walker. Walker got arrested. Yeah, but that wasn't Brady's fault. Don't worry about Cookie here, he's a general. Kush është kjo tha që kjo që i ka një muqë ati Valkerit, po Valkerit e ka në destu, po shka me botash. Shkume. Ekskluziva, push, skemi, kutjo. Edha akullumatorin e kjena një opinus. Brady needs a weapon, what can you spare? Hajde naj arm. Që aty në në kutin naj kalash uski. Uff, një alti thjesht. 7-8 pluma kjo i kon, si koma shumë. Okej, pres i. I know you're thinking a pistol won't do much. But with one of Cookie's special conversion kits, suddenly you got yourself an SMG. Saikom kësi, zero, ha? Traj i pasna. There you go. Now try converting your pistol. Mirësht. Patski. Po krye kuptova. Tjetër nesen. Po s'kom shka mi qit. Mujn me bo dhe kalas që ti më stani. Ok. O, me kalas. Edhe me alti edhe me kalas. Ok, ku përshkojm? Resistance is more than just frontline soldiers. People helping the best they can. Take Doc Burnett, he's a good example. Hi there.
2000 niste pe asta? 2017 e natash Mars sa Kina 3 edhe 8 vjet edhe kshtu t'ka bud bog na ka budok lufta në Amerika që e normal këta po që shtu ishti që ashtu ku me dal në rruga me luftua ok ta shte në red zone zona kuqe oh monitori shka o 4k ok po kush kush të du t'mi marr pak molotov Ljoqk ka ne molotov për mu dhe dyja t'i mura që o du t'mi bo u kall ok pëndirit komandant i shkoj ok molotovat i kina për kjera dhe për helikopterat vëgjel uff ta shur qaj sen që du t'munis i shok dullum dika tu e kina mu këthu në shpi a e këtë tunelin pas ka dy tunela këto ta shpër fillim ok dikush nga ka po jo Dana, this is Parrish. I'm sending you Brady. You can help you hit the KPA transceiver. Make sure you get the coordinates of every KPA operation in the area. Dana here. Shop? Understood. We'll get you those locations. As soon as we can reach the KPA transceiver, we'll download the data. Shit, Dana. We got a patrol. They must have switched routes overnight. You got any ideas? No time to go around. Let's hit them. Ljeki këto se kur vjen mesaj i rishok me pas gjitha ty mirë go tash për njitëm të nejtë tash ka me kris tia ajet mura dyshin tash u kry ok, kjo është zona kuqe këtu këkush kur hina, këtu këkush s'na bon kur dheve ke o, Ljoqka ka ardh Dana, Dina, Dina hello Dina qysho kur hina këtu më shok skobu këty ose plumin ose kina ose kina mongër ose kina me dhën pluma hajde, ajni gati Ate, tek ne Alfa Ne e na beta Alfa, kini dishka Ok E mu Re ofër Një sniper koka When they pass underneath, that lever drops them. Ready on the barrels. Not yet. Wait. Now! Papa! Get the rest! Okay. Airship's coming in. We don't have long. Time to go, go, go! Come on, go! Shuj se dronat A me Sen se na bombe ky Une si lopi neltit Hajde shpejt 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 Po mujna na këto s'po mujna
Moti sulli i shok, si lojt miret për 2017, da? Fak jo ka dal 2016, po kel një rim. Në Steam edhe mura. Split up! Isaac's team, head for the transceiver! Fire team, regroup, on me! E, Dina. Një motor këtu i kina shok. Juhu! Hajt! S, V, Space, shkos. Të? Dritet. Po hajt që unë e po hipi po kom qef motor. Hajt e zemër. Brady, I've uploaded a transceiver location to your phone. We'll try for the others. Good luck. A po hipi shpër zemër? A unë e me shku me motora? Juhu! Wow! Shemi, zemrat e mi! Uhuu, shok, tu i ku të shtarve me motor. Thash me nola këtë motor. Dina, jena tu li këtë në mëzveti, po... Ku është mëna i venë? That warehouse contains a KPA transceiver. Acquiring access to it may grant us intel about the nearby stronghold and other KPA operations in the zone. Ardhën më të ushtarët e mi? O, poshtë mërë. Parko që aty. Ta shkam gullet këtu. Shok, a ditin se ta shkam marrë që tu dikush me mu me luftu. Vetëm jim dy para dara tek njena. Mërë mërë krejt shka ki. Sa bu tol. Shka ki krejt mërë. Hajtë se shkojnë ata vetë. Qëtë e kom dika motor. Oh, ku e na të shku tek njën, ha? Ma mytën një shoqe, një shoqe, shau. Vet pas ta metu në këtu. Apet këto me akua. Hajde këto, s'po kom qef iq mi aku, po hajde. Ki. E mura. Shui se të zaptova një sena, rrën një rrëm e nale, a shkabona se di. Oki. A, dhe që të zonën e murëm. Gjusë motori. Okej. Brady, it's more. You managed to get to the transceiver. I'm impressed. We'll put that intel to good use. I guess Parrish was right about you. I'm gonna follow up a possible walker sighting. You should familiarize yourself with our operation. We have our main weapons store hidden inside this district. It's run by Ned Sharp. You should head over there. Introduce yourself. I'm uploading the location to your phone now. A petë përshkojnë ati kuna? Erdhen këta, mirë. E murën pikën, bravo. Shok du të me ndërprejnë ata shkëtu video. Se e zaptum një ven. Ska pos qatë shumë luft, po epizodin tjetër menon që kira me bo ma shumë luft. Epizod, video pak e shkurt për shka me botash. Shkojna hack job dhe me keme shku me qel një ven me haku edhe bas te këthejmë në apet këtu. Shimin në video në rrës, pësarën me bo like, share, comment, subscribe. Shimin, puqe kini.